Përshëndetje. Përshëndetje, mik i vjetër. Po si vjetër? Si vjetër? Do ta fillojmë me Elita 5. Në kitarë të ligë putur? Po, pikërisht me këtë frazë. Se më ka, jo më ka shkatruar jetën, po më kanë, le të them, më kanë ndikuar jetën, se nuk e kuptoja çfarë thoshte më plek. Se më duhej në kitarë të lipi i kutur. Ta që është kjo lipi i kutur më për. Edhe shumë vonë më afeq ishte teli këputur. Ndali këngër më të kutur. Ore, dëgjoje, është në kitarë të lipi i kutur. është e vjetë me këngë asë i be. Në po. Shiko, le të themi që Elita 5 nuk është se kanë shumë originalitet. O plek, Elita 5, po të bësh një fishkollim në rrugë, ta vjedhin, o plek. Po të dëgjuan në rrugë që po bën një fishkollim, ta vjedhin. Emi gjithë se si kanë krijuar atë kultin e vetë, kultin. O plek, unë sot jam këtu për t'i adresuar që Elita 5 kanë vjedhë çdo këngë të mundshme. Pa e dino njerëzit se din, nuk është se din. Pse, din njerëzit që... Pa e dino si se din. E ne, din njerëzit që Elita 5 kam vjedhë kanë? Unë e di se kam vjedhë Alexander the Great, Iron Maiden. Si mund të bësh i suksesshëm me kaq këngë të vjedhme si bërë? Po, në atë kohë që kam bërë ata, do më thënë nuk është se... Ekzistonte shumë kjo copyrighti. Ekzistonte shumë copyrighti, po. Pastaj më mirë të vjedhësh këngë si këta, domethënë që i kanë shqipëruar një çik, sesa të bësh nga ato këngë që bëjnë tash këta po. Që këta vjedhin bitet, se tash këngët ata që janë bite. Po, po. Bën një bit njëri me merr dietë, e merr dietë, si është kjo e regatonit për shembull që e kanë 99.99% për qindë këto, më që është tatu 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 tatu. Shkjo e frikshme, po nëse. O bes po këta Elita 5 kanë shit shumë albume, ça kanë bërë albume këta? Ja mas jo më kanë shit në fakt, bes duhet kanë shit nga ato. Duhet kanë shit. Po ku janë? Mos më për koncertin apo kështu. Elita 5 ku jeni? Jetojnë, janë gjallë. Po si janë gjallë më plek? Kan korona, s'kan korona, të di më valla. Po e kanë kaluar, se kanë kaluar. Na jepni çik informacion njerëzit në komente. Përshëndetje të gjithë miqve tan që komentoni që harxoni jetën tuaj. Të padobishme. Po që spërtoni që shkruan. Si spërton, si spërtoi Rob që shkruan që. Duhet të them që ne i lexojmë komentet pavarësisht se nuk i përgjigjemi, se nuk dim çfarë shkruajmë, po. Nuk i përgjigjemi çfarë po. Po çfarë themi, as e dim çfarë themi. Se ne i themi ato që kemi për të thënë këtu. Të gjitha jemi këtu. Në platformën tonë digitale apo digitale? As digitale as digjitale. Digjitale shkon. Çfarë thotë miku im Ardi Troshi? Nuk është as digjitale as digjitale. Ai super çun. Është numerike. Numerike? Ardi Troshi thotë çu. Po jo, më kështu është. Jepi të falas se e kam shumë. Jo, kështu është vërtet. Ashtu është numerike. Jo, më ashtu është numerike. Digjitale domethën përkthehet numerike. Po. Po pse? Digjit është numër. Po, e drejtë. Le. Ma mbyllë gojën. Besoj se jemi në rregull. Ma mbyllë gojën. Miqtan si jeni? E fillojmë direkt me godit, do godasim direkt me plek. Me këtë lajmin e gjuhës turke. Pup tmer. Në fakt nuk është lajmi i gjuhës turke, nuk është thjesht gjuha. Po iko plak. Jo ti do. Po dallo se sa fillova. Po ua tmer si be. Nuk është se gjuhës, e gjuhë tuaja mund të futesh. Po pse pikërisht turken? O plak, si mund të futesh gjuhën turke që stojë në punë fare o plak? Për çfarë do hyn në punë gjuha turke? Po sepse në një kohë të ardhme do jemi do jetë çdo gjë turke. Vllazëri me kombin turk. Po shikoj, më problematike ishte vazhdimi i kësaj klauzolës apo çfarë mund të quhet që vazhdonte kështu në që të ti i le të shkëmbejmë domethënë kulturën, po të inkurajojmë shkëmbimin e kulturës, e letërsisë. Po çfarë? Çfarë shkëmbim kulturor? Fikja të cigare ke një këtë qajtë. Qa shkëmbim kulturor po presin të asive? Se kuptojë ndo më thënë? Qfar tjetër të kemi ne me Turqin? Po e që që ta... Sa më shumë të zbusim atë... Ato vitet e shkuar atë... Osman Lëqeve. Po qa vitet e shkuar? A na kanë pushtu në e këta ta që jo? A kanë qënë pushtus? Ajo do zbehet fare si gjajë, më pleks. Do zbehet, do dali si mik. Kur ishte para një dy vite që doli kjo gjeja që... Do shkruajnë për librat e historisë që turqit nuk ishin kështu pushtues. Jo. Do hiqej fjala pushtues nga historia. Po çfarë do vendosej? Po vizitor. Si vizitor. Erdhën si turist kështu. A bënë një foto andaj, një foto këthe. Si vizitor më. Meqë ishin ai prodhonoi vrit sa kështu janë që janë, po që për foto më shumë. Bë kështu, erdhën për çefë dhe ikën. Po çfarë kjo kështu domethënë, e fusim, ta fusim si gjuhë, pastaj e fusim me kulturën, është domethënë një kështu. O si be kam një pyetje për ty. E kuptojnë, e perceptojnë rop sa e të mërshme është kjo gjë që po se... të pranosh
Turkun si një vend ala që na ka ndihmuar, na ka, domethënë po bën një spital player aty në Fierë dhe po kujtojnë ta se është ndihmë e vërtet kjo. Kjo, domethënë kjo është bashkëpunimi. Po kur e pranon qeveria, kur e kanë marrë kështu si alat, ç'a do bësh aty? Po mirë, këta s'kan pak se diskutuan me bash, s'kan pak cip në vetvete, domethënë nuk e nuk kanë fikë, nuk kanë njerëz janë. Po ku qëndron sekreti i kësaj shitjes? Qëndron te pushteti apo te leku? Ora lek kanë pafund. Lek kanë pafund, po faqesh. Ka rama lek, domethënë rama kaq. Ka pafund lek. Rama dhe gjithë komplet çan këta sëra e lartë e politikanëve kanë aq lek saqë kanë siguruar brezat këtu në radh. Po pastaj është çështje pushteti, është çështje që ashtu ju duket tyre sikur po bëjnë gjë të mirë këta që un po e ndryshoj historinë, po i bashkoj popujt. Po si një gjë të mirë më një vend pushtues tani edhe të pranohet, domethënë të ndryshoj se un kam shpresë se do ndryshojnë shumë gjëra, do preket dhe historia, do preket dhe historia është prekur, po vazhdon të preket po. Edhe po zhdyhet sa vjen edhe. Dhe do vazhdoj kjo gjë pafundësisht edhe ne do e pranojmë. Ai po bën me Serbin, ne në 90-ën ishim armiq plak, ishte lufta, vazhdonte lufta në 90-ën. O si bën, nuk mendon se domthon turku ishte në 500-ën. Mendon Serbin e kishim në 90-ën. Në 92-shin. Ore, parti unë mbaj mend. Shumë afër ka qenë me Serbin, e vërtet është. Ore, e di sa domethën ta mbash mend luftën, është shumë ndryshe nga po ndodhur 500 vjet më parë. Edhe prap domethën duhet jetë kështu e frikshme si gjë. Po ta mbash mend që e ke parë vetë me sy, është kështu. Shiko, unë jam i mendimit që të mbajmë natë të vjetra. Po s'jam as i mendimit që të ndryshojmë historinë tonë sa herë dikush na hedh dy parë dhe na thotë e o plak shiko se kjo gjë s'ka qenë kështu se po inatë të vjetra. Po sikse inatë të vjetra më plak janë gjëra që janë nuk se po e mban ti që është. Po jo, realisht se po e mban koti. Këtë vlladashurinë me Turqinë unë se kuptoj të them drejtën, ta them sinqerisht fare, domethënë. Nuk e di çfarë përqasje mund të ketë ose çfarë e përbashkët mund të na lidhi, po sikur s'kemë shumë të përbashkëta me popullin turk olla. Apo më duket mo, si be. Po, mirë ndoshta si gjen kështu për krajin nga Europa, se... Ure, Erdogan ish kriminele, vëlla tani, qa... Ure, është nga diktatorët më të më dhenjë që ka njohër... Po, pra, diktatorë, vëlla tani, si... Si, unë se kuptoj, si mund të gjej... Ure, ne, si e shpegon këtë gjën, këtë turkofilitetin që eksiston, këtë atë dashurin dhe turkut? Se unë se kuptoj, sinqerisht. Ndikon shumë dhe feja. Patjetër që po. Është kultura, po kjo është kultura që duan të fusin në plaqse, nuk është dakord që s'duhet ndryshuar. Normalisht nëse turku do pranonte që ka bërë këtu genocid, ka bërë krime, po. Si pranon armenin. Domethënë të kishim marrëdhënie shumë normale me turkun. Kurse për punën e gjuhës e shoh çik ndryshe se ne mund të kemi ca benefite se kemi pas shumë rilindës që kanë shkruar në gjuhën turke që ne si kemi përkthyer në shqip. Për shembull, Sami Frashi bashkë me Naimin, me Abdylin kanë pas shumë vepra në turqisht që ne si jemi përkthyer akoma. Këta kanë fol për çfarë kanë shkruar ta? Ata kanë drejtuar lëvizjen nacionaliste turke dhe shqiptare. Turko-shqiptare. Po, ora çështja është që Turqia në çdo libër apo në çdo prekje historike që bën, Shqipërinë anashkalon kështu jo frikshëm, po është kështu zero, si ishte është ky Empire i Netflixit. Se kam parë. Se di se kush më tha. Është serial? Është Po, është serial për prandërin Osmane. Po. Nga fillimi në fund plak nuk përmendet asnjë moment Skënderbeu apo Shqipëria. Asnjë moment, ëh? Asnjë moment. Pse? Po pse ha? I fshir, ëh? Po pse ha? Ua, të mëshme o plak. E të mëshme. E përmendet vetëm perandoria Osmane dhe asnjë moment. Po këto gjëra domun komplet edhe, domun komplet rreth ollës së perandorisë, kështu tash mase përmendesh fare. Okej, okay, mund ta ulësh një çik si gjë, domethënë që s'ka pasur as impakt nëse se janë këto ndikimet politike tash që. Po ta fshish komplet, është. E të mëshme, domethënë po ta mendosh 2021-shi dhe vjen një shtet tjetër dhe të bën. Jo, vazhdon rishkruhet historia kështu më. Po pra, e të mëshme fare, domethënë. Edhe ne s'kemi asnjë reagim, ne e marrim, ha. Jo, nuk e rrotrapi ne. Kemi këmbim kulturor me këtë. Po çakam, ore, nuk dua fare të mësoj turqishtën, valla. Nuk. Pse do të hyj në punë turqishtë, më ose kuptoj, domethënë, pse një student i shqiptar ose një nxënës i shqiptar të hyj në punë turqishtë, unë kuptoj këtë. Mund ta justifikosh nëse ka më sa gjuhë dytë. Po pse pikërisht turqishtën? Po çka gjuhë dytë, më çka duhet turqishtë? Se s'fut maltishten. Maltishten. Që flasin në Malto? Anglisti ku flasin ato? Dale, Enea që flasin. Kemi Enea për të punë, sniperistin. Anglisti. Vasili Zajcev e podcastit. Godet.
U e nea, që gjuhë e flasin në malë? Anglisht. Okay, anglisht, anglisht flasin? Jo, anglisht, jo. Anglisht e flasin? Jo, në malë të plak? Anglisht e në një gjuhë që ka shpikur vetë aty për aty. Jo, më duhet flasin një gjuhë latine, këshu të... Maltisht e o plak? Mirë, maltisht, këtë gjuhën e maltishti. Më kape nga filtë, si be. Duhet të thëja për Turqin. Erdogani të është... Të digjet komplet? Jo, jo të digjet. Un kisha besim si për të mbajnë përgjegjësi, të mbajnë përgjegjësi o plak për çdo gjë. Ora të mbajnë përgjegjësi që kanë qenë dhe pushtues, kanë qenë dhe kriminela, kanë bërë dhe krime mizore në Shqipëri, pasi ta pranojnë gjithë këtë gjë, patjetër un jam i hapur të pranoj çdo shkëmbim kulturor me një popull si Turqia. Un popullin turk nuk e dua fare vetëm. Po çati duash, po çfarë? Po pra se nuk kam asnjë sens. Unë njëtë atur që janë shumë robë të mirë. Jo, janë robë të mirë, pa tjetër mund të jenë super robë, më kupton, po s'kam në një vlazëri, më shumë, sincerisht, më shumë vlazëri ndje me një të popullit, me një të popullit grek, me një grek, se sa me një turk, më plak, si mund të ndje njësoj me një turk, ola, nuk të të shkëmbesh që... Të mësojnë kulturën, turken e ta që si kupton, ta mësojnë ata shqipen, ola. Turqia nuk pranon asë atë genocidin e Armenisë. Si mos e pranon genocidin? Ua. Po. Ata këto kanë armë të forta që janë kështu. Ktu është ndikimi në histori i këtyre. Si se ia futën një bombë atomike ai Donald Trumpi atë Erdogan. Po Donald Trumpi iku tash, kot çe përmend atë. Ramet pas. Është katedikur tash. Jo, thjesht ishte mbajmën nëse mase gabojmë, po që e ka denoncuar Turqin në ca apo jo. Pa çka denoncuar. S'ka qenë pro Turqi, s'ka qenë pro Erdogan. Erdogan është diktator ore, se mos e thon bota se. Ore Trumpin edhe Bideni edhe kush do tjetër nuk e kanë identifikuar se çfarë ndodhte atë. Thjesht ju vjen dokumenti, ju vjen dokumenti i shkuar aty, shikoj Turqia bashkoi këta të dy. Siç doli që tha bashkova Kosovën me Serbinë. Kush tha kështu? Trumpi. I pajtova ata. Kishin vite që vriteshin në erdhën te unë po. Ti gjok si pajto. Shumë i çmendës Donat. Ja, fare, më ka dhënë çan dot. Do ta bëjmë qëllim që ta ftojmë një ditë podcast. Nuk ka shanse. Nëse kalojmë në politikën vendase, do thanë që do dilë që deputet si be me Edi Ramën. Apo së shë Po ti e nea, je i ftuar deputet e kabinet e Edi Ramën? Ja. Jam të koalicioni për Shqiprin. Me... Kushe ka koalicioni? Me Altin Gojan. Përshëndetje avokatit. Përshëndetje avokatit e kam shumë Gjan. Po. Përshëndetje avokatit e kemi Gjan. O si be, si shpegojt këtë gjëndja këshu e çuditshme më plak që kemi prurit të reja, kemi Najeda Çomën edhe... O si be, jam i vetmi që mendoj që Najeda Çomo vesh flokët mbrapa shumë plak. Si i ka ato flokët e shumë plak ajo, se po merre me tipare fizike dhe s'më takon. Se jam robi më shumë tut në botë për të marrë me këto gjëra. Mos fola për vetë. Najeda Çomo i ka mbrapa flokët më plak. I ka mbrapa dhe ngjyrë kështu, ngjyra ku që ngjyrë më të keqe më plak. Ngjyra patollxhan. Ngjyrë patollxhan. Shikoj se po mendoj ato më thën një nga peng, s'mon të quhet po nga dojë, më që s'kan flok, është që nuk do t'i luaj dot me këna, që të më duket koka kështu si Leila, që janë ata burrat mbi të 50-tat që mbi 50-tat. Që se më çali luajin flokët, plaka dhe se që merr një ngjyrë kështu. Si të kuqerend. Edhe na jada ashtu si ta burrat që i luajin flokët, se më çali luajin nuk e di. O si be, po mirë, po këta që pranojnë të dalin deputet. Ja kanë çik iden çamë se le apo futën se ose pranoj. Po fare më. Përveç na jeta çomo, si okay, domethënë mund ta pranoj, po. Jo, më nuk e pranon, pse ta pranon? Ç'është kjo një doktoresh që kujtohet këtu nga që ka pasur çik impact me këtë punën e koronës. Po, nga që ka qenë përmendur në media? Është thjesht e përmendur, asgjë s'kan bërë domethënë. Asgjë mos kanë bërë, asgjë s'kan bërë. Ata që e kanë menaxhuar gabim. Patjetër. Gabim e kanë bërë. Gabim e kanë bërë edhe unë. Gabim e vërtet. Po thjesht nga që është më i përmendur edhe këtu, hajde ta marrim këtë. Hajde ta fusim se do marrim vota. Po, zonjë Luljetën të nderuar më valla, njeriu që na qetësoi gjatë sikleteve të tërmetit. Që na uli gjakrat e tërmetit. O zonjë Luljeta e ka? Po. Po mi mos si pranon të bësh deputete me këtë klan? Unë se kuptoj. Shikoj edhe më kjo më se kuptoj. Me bezdisin çik, domethënë, dakor, këta nuk kanë as sipas morales, domethënë këta janë kështu lumit e. Po kjo që e pranoi domethënë. Po gjithsesi kam përshtypjen që edhe kjo e ka gjithë hitën që nuk e njeh njerin, nuk e ka vluar, s'e ka vlerësuar njerin. Po më tani në pleqëri. Edhe me këtë punë të pleqërisë, hajde më jam që jam, sa kjo me sot me nesër është.
Sot jeton në sal. Më fal që do vdesësh. Jo, mos ka ndonjë problem. Të gjithë do vdesim. E vërtetë është, të gjithë do vdesim. Ja, më mori nesër autobusi mua, ai ka para luljetës. Po gjithsesi si kështu si mosh kështu domethënë. Ore mosh. Mos pranoj gjithsa fisin tash. Lera atë mohabet kot. Në fund të jetës futesh në lum me këtë. Jo, losin kot emrin o burr. Ajo. Edhe është puna këtu më që në momentin që duhet më shumë kjo, në momentin e tërmetit. Esh me video më plak që është ky me këtë lulitin që kjo i flet që shiko se kështu. Ky Rama i thot, "Vlezë s'di ti." Se kështu i thotë. Tashim unë e e prit fazon. Po që kështu ishte që prit e unë ta tregoj unë tash. Mirë, po nga që kishte shumë impakt edhe në një në njerëzim, e mori e futi deputet, ha. E tmerrshme. Po plak është ta që ulë si gjë, sa që të vjen kështu ti shkulë edhe po që skam ti shkulë. Përshtirësh, përshtirësh. Respekt e Zotit Tritan Kalo që nuk pranoj të ishte pjesë e... Ma qa respekt e kota që se u bërë rodhe kjoj, për qa respekt e... Po pse më blak, nuk pranoj e usibja, kuptoj gjën tani edhe hoqitor ola. Ky tani Tritan Kalo hoqitor nga komiteti ekspertve, qa eksperta, leshi eksperta. Oke, qarë bërë Tritan Kalo deri më sot që ishte? Je shumë oke. Se në mbyllit? Jo, nuk kam bërë asgjë. Edhe unë mendoj që gjithë politikat që ta kanë dërmarë, ose gjithë masët që ta kanë dërmarë, kanë qënë të kota. Unë jam ekspert, po mendoj se janë të kota valla, nuk kanë asnjë rezultat. Më kupton, Skënder Brada që një herë thotë është piku, një herë thotë rap piku, një herë thotë ore, bëuni serioz valla, thonë më gjë. Piti kur të dal Pipero kandidat. Se pastaj, ua, i Pipero, blek, ç'a bën ai ashtu? Jo, isha në Itali, isha te vajza. Jo, blek, po si su vjen turp që gënjeni popullin kështu më? Se kuptojmë valla, kanë cipta, s'kan cipta. E gënjeni në se kur gënjen që e gënjen me mjeshtëri, okay, thua bravo që më gënjeve, po kur e gënjen kështu me talli është. Po ti vi, po çan këta molla, si ka mundsi molla, na kuptojnë këtu. Nëse ky kalë, domethënë asgjë s'bëri më kot, nuk kurse. Shiko, unë mendoj që atë statusin që bëri në Facebook, domethënë se prap status virtual ngelet, po u shpreh që është kundra gjës olla që e bëri se ekzi personale, mos e donte në gjë vet. Si donte në gjë vet, donte di se do të pse doli, po ose be mendon se ka humbi ideali domethën këta rob që janë sot nuk kanë asnjë rob blek. Ashtu thua? Po çfarë thua? Ashtu. Edhe dikush problemi që në ideologjinë apo në mendimet e njerëzve është ngulitur gjëja që të bësh politikan. Politikan. Që të bësh politikan duhet të jesh njëri pa vlera, duhet të jesh njëri bosh, duhet të jesh njëri i eshitur se këtë i kanë dhënë këta njerëzimi domethën ndër vite. Edhe kjo është shumë e frikshme o plek. Do më thënë, kjo gjë ka kalu si vlerë, po thua dhe sot të po pra, gjitha që do të thua. Do më thënë, një njeri që mund t'i pastër, mund t'i këtë vlerë e vërtet, të unë zbëjmë politikan, sepse unë nuk jam lumë, nuk jam këshu dhe zbëjmë politikan. Po, e drejtë, e drejtë. Në fakt, politikanit duhet jetë një njeri që pikërisht t'i këtë o vlerë, më plek, që t'jetë intelektual, t'jetë i pashitëshëm, t'jetë, kjo duhet t'jetë politikani. Mirë, po ideja që politikani është lumi. Si ka arrit në këtë pikë më plak që politikani tjetër? Këta e qonë tjetër, jo, këta e qonë pa tjetër. Më përqeo shumë të arë miku, miku im. Qa mire, nuk e kam mik, po... Pa e kam parë, e kam parë. Rezart Prithin kam shumë respekt. Më përqeo dhe mua miku im Rezart. Se si be, e kem mikë Rezartin? Jo, unë e kam komëshia ty dhe punë, për ndaj e shprej që e kam mikë, po nuk e kam mikë, thëmë dhe, nuk e një farë. Jo, jo, është mirë. Persona të tillë mendon se nuk kanë më vend në politikë shqiptare, domethënë persona që janë përtej bindjeve politike, se sot gjithë gjëja është për bindje politike dhe obedience politike do thë. Se me që jemi fiksë në këtë muhabet. Më thuaj, jam gjithë vesh. Domethënë këtë gjë në ata dhe ky Rezati që në këtë takimin para prak që bëm që se më kishte me një rob domethënë që po flisnin për çështje ideale edhe kështu. Edhe ky që po i tregonte për këto, shumë si ta bënin gjën më mirë kështu idealiste dhe kështu dhe pikërisht këtë kishte thënë, po ti si politikani kishte thënë. Po, po e mbaj mend. Se nuk shitesh ti. Po. Po pse duhet kjo figura më plak? Po që kishin raur atë tek protestat që kishte bërë më duket që i tha pse se përdore imazhin po, pra, e tij, kjo ishte. Po. Shumë e drejtë o plak, është bërë dhe politika. Po njerëz janë ngulitur që të bësh politikan duhet të jesh super legend. Po legend janë më plak çano. Po legjene anë, sinqerisht o burtani, si mund të bëhesh politikan, si mund të bëhet shkencëtarja në edhe atë qëmë politikanet anë, më plak. Shkencëtarja, po që shkencëtarja? Kanë dështuar në çdo fazë të menaxhimit të koronavirusit, më plak. Keni, o misë e mi, keni dështuar gjithë, më plak. Në edhe atë qëmë edhe Tritan Kalla që del me një status kota, shi pas një vitje ca,
Për çfarë më del? Pse kam çana? Për çfarë më del mua me atë status? S'të vjen ndërën. Po pse se bëre pas 4 ditësh që e peqë po shkelej kështu çdo e drejt njerëzore dhe çdo bazë dhe çdo. Për çfarë del tash? Pse nuk e aprovon fare? Zero. Zero. Fare. Pse më mua pëlqeu veprimi i dritanit? Po veprim për çfarë? Thjesht u kundërvoj gjithë momentin që pse tash ju shkel gjëja? Po mirë, ka që po shkelet kështu. Ose be u kam. Edhe ky ishte pjesë e shkelzëve vet. Ishte pjesë e shkelzëve, po ka dhe një moment që ti je enough is enough edhe thua s'më bërën deputete për i godas tani. Pa enough is enough. Imagjino. Nëse lajmi mirë që Texasi u hap. Bravo i qof Texasit, plak. Bravo i qof. O plak, ka studime nga Oxfordi, domethënë janë shifra që mund të shikosh, mos ka nevojë ta bëj Oxfordi, po që lockdowni funksionon më plak. Po nuk funksionon, edhe unë nuk funksionon më plak. Pse vazhdojnë akoma? Edhe unë këtë mendim jam, është edhe mjafton ta shikosh më domos. S'funksionon më plak. Po jam ti shikoj këtë punën e orës 8. Sa mendon bota se funksionon? Leça përdorin ta për propagandë kota shëpë ulën numrat. Shikoj, unë zakonisht shkoj në lokale apo kudo që shkoj deri në që mbyllet në orën 8. Deri në orën 8. Në qoftë se do vazhdonte edhe pas 8-s, njësoj do ishte në tavolinë, pra nuk do ndryshonte asgjë. Budallik fare. Nuk është se deri në këtë orë nuk e mora unë atë virusin edhe. Shikosh, kuptuar qartë që shifrat e Covidit janë kontrolli, janë kontroll politike. Vazdojnë të mbajnë kontrollin, është kështu. Dhe kush më thot mua që konspiracione edhe kështu na këto budalliqet, vdekësh që tash shifi gjitha të dhënat shkencore në gjithë botën, po bien dhënat, po bien shifrat e Covidit vetëm në Shqipëri. Ore, edhe mos binin më plak, nuk funksionon lockdowni më, është nuk funksionon, edhe unë jam dakord. Vështirë mbajtje në kontroll dhe kanë kështu si duket që ja po bëjmë diçka ne. Po mirë, një gjë bëj pyetje unë tani. Texasi kur vendos që të uli lockdown, të uli, domethënë ta heqë fare lockdownin. Po. Shtetet e tjera nuk kanë lidhje me këtë vendim? Domethënë shtetet e pava, domethënë Amerika ne funksionon ka që çdo shtet bëka sipas kokës së vet? Po, është me guvernator. Kanë qeveri. Po ashtu është vasi. Po. Domethënë Texasi vendos të ulim masat e lockdownit, New Yorku vazhdon të ketë lartë atë. Po po. Mund ta bëjnë këtë gjë. Ashtu vërtet janë qeveri me vete po. Në njëra tjetrën. Domethënë kanë një qeveri qendrore federale që ka po. Bëjë më shumë me çështjet që i përkasin gjithë Amerikës, në gjithë SBA-ve. Po po, për këto temra kanë të drejtë po, vetë ta vendosin. Po, e di kush ishte kështu si koncept një çik i lezetshëm. Këto pagesat e këtyre pushtetarëve për shembull. Si pagesat e pushtetarëve? Lidhur me lockdownin. Po. Domthonë, mendoni nëse pagesat që marrin këta të lidheshin direkt me fitimet që ka vendi ekonomikisht komplet, domethënë. Nëse bie ekonomia e vendit, ulen pagesat e këtyre, se këta paguajnë njësoj. Po. Ama ai që ka biznes nuk paguajnë njësoj. Se era ekonomia u mbyll vendi, ai smelë. I bie biznesi, po. E drejtë. Kurse këta pushtetarët marrin njësoj lek. Po më në qofë se ullet ekonomia e përgjithshme, që ullet i roga dhe këtyre, sepse s'po funksionon në plek. Po fletë për realitetin në Shqipëri. Kudo qoftë. Kudo qoftë. Do më në qofë se ullet ekonomia e vendit, të ullet dhe pagesa e pushtetarëve. Shikojti se sa do mbaj lockdowni përse. Po, e pare punë pëse duhet të marrin pagesa njerë kur... Këta paguan njësoj, jo. Këta po marrin lek të çmendur fare më blaq. Po njëse paguajnë. Vetëm tendera po bëjnë. Më habiti miku i jot Rezat, që tha që gjatë periudhës së pandemisë, pagesa e OSHE-s, si e ka ajo, e dritave, çfarë është? Energjisë elektrike i erdhi si mars i kaluar. Po, blaq, po kjo është e tmerrshme më blaq. Domethënë përveç se nuk ndihmon bizneset, i fundosin biznesin e vogël dhe mesëm. Vetëm i thithin, i riepin. Domethënë, nuk e di a jeni ndjeni shqiptar të nderuar, ju drejtojmë kështu. Nuk e di a jeni ndjeni ç'i bën shteti jon, biznesi të mesëm dhe të vogël. E rrie po plek, e zhvesh, e prodhonon, më kupton? I merr 2 milion lekë energji elektrike një biznesi që është i mbyllur, se faturisi përtonte të dilte në teren dhe të maste. Jo përtonte, ideja ishte që mos dalte shpërnda Covidin. A shpërnda Covidin. Ua, çfarë to. Ne anse. Nëse ndrojmë kurse na stresojnë ato gjëra. Pash një postim, çfarë postimi vetë çmendur. Se pa mundësi ai tipi më. Ishte një ata muzikant, ku do të thashë që kishte bërë një thirrje për ju gjithë muzikantët e vërtet, ngrini zërin për këtë degradimin e muzikës.
Qa të ngrem zërin e muzikan dhe vërtet? Si be, I've got you. Si ishte? Jo. Eshi, do më vërtet, qa të ngrem zërin këta muzikantët e vërtet? Po për qa të ngrem zërin muzikantët e vërtet, më blek? Që muzika ka shkatandis në këto nivele? E, do më mos ngrini zërin, më blek, bëni këngë të mira. Kjo është zidhja, bëj këngë të mira dhe jemi regu. Po... Do më pëse duhet kjo, se shkjo e ati shajmë të atashi. Po. Ore do ketë plera, gjithmon do ketë plera, po. Në gjithë botën nga plera, mo, po prapë... Do më kjo është vlera... Metallica të janë Metallica të bu. Kjo është vlera e muzikantëve të vërtet, se ishanë këta që si janë të vërtet. Po, si be, një pjotje... Bëni këngë të mira, po. Një pjotje, si të duke nga Melizës, nga... Do me thënë, o Melisa, ke nderin të përmëndesh në podcastin ton. No, not. Jo, o, si be, një sekund. Ti je një muzikant prej shumë vitesh, më kupton? Po, bër... si jam muzikant, për që shkjo muzikant. Êshtë shumë fjale madhe muzikant. Tani mos më bëtë nëzhem, kodash. Jam amator muzike, do me thënë amator, fjale amator shumë e bukur. Për. Nëse ti quesh amator, atër Elita 5 janë diletant, do thëja. Jo, ti, nati. Shiko, fjala amator. Mos bë kotare. Shiko. Fjala amator është shumë e bukur, pse amator gjithmonë lidhet me fjalën kështu që s'di që je i ri, amator, e di çfarë do të thonë amator? Dilentant. Jo, çfarë do të thonë? Është nga fjala ama, më pak dashnor, dashuror, që e dashuron gjën. Vërtet? Nga kjo ka karrierë? Po, amore më plaka. Amore. Amore amator që e do gjën, nuk je profesionist, po e do, e dashuron gjën. Më pëlqeu. Ulet se si gjë. Po shiko, dakor, po ti tani për perceptimin tim si muzikant. Në thonjë si muzikant, un kam mësuar shumë gjëra aty për shumë. Më kupton? Do s'do ti. Më kupton? Kështu që në bot kuptimin tim të muzikës ti nuk quhesh amator. Më kupton? Tani nuk quhesh edhe Larsi i Metalikave, më kupton? Kë se ka diferencë madhe. Po tani plak shiko, këto projekte si nivellet, Melisa dhe si Mevlani e propuhen. Këto nivellet e këto si uen fare plak tash. Më kupton. Pa e këto si uen fare më janë. Do me thënë, unë mendoj që ti si Besi ketë të drejten që të shprehesh. E ketë shiko, të drejten absolutit të shprehesh për muzikant. Do me thënë, të kjo pjesa e kësaj Melisës me që përmënde. E diku që ishte pjesa me trishtë që pas një lajmë që të është pas 7 vite është me në fund e realizohet. Da më thënë 7 vite që mundoj e shkreta. Po pas 7 vite është pas aqë mundime është bërgjët e gjë. Po qa bëri më blek, dori shalët, dori pjesin time, se s'do të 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 Flasim më mirë për Sajmir. Sti ku në Gjermani ai Sajmir i lëvëzë. Ku është ai Sajmir? Ai super djallë. Ai së... O, si be... Po që anë ai kujton atë Sajmir, atë super djallë, se do më masakrërë në komende e ropë të një, se më kanë zirë nami që vdes ti për Sajmir në këshu. Po le atë Sajmir në vëllë, atë qak mjera, këtë Sajmir dhe që jëllë. Mja se ishim për ta muzikantët e vërtet që... Eshtë kjo qefi mas, jo, hajtë shajmë këta të doptit. Ora ata lum do ket gjithmonë plak. Po mo aq din aq bën amur, nuk është. Nuk është se dole ishave ti dhe ti bre pjesën tënde. Ti dil bën këtë mirë apo plak? Ku janë ata muzikantët e vërtet? Un u zdi që të ket dalin një super këngë. Shiko, un kam përshtymin që i kanë mbyt dhe pak tregu. Ora më thua një super këngë që ka dalë këto kohë fundit nga muzikantët e vërtet. Nga muzikantët shqiptar? Po. Pirta mendoj. Super këngë shqiptare? Asnjë o plak. Tash i çaj se dalin isha këta dhe domethënë. Ato Enea janë shumë mirë o plak, ose është shoku im Enea dhe është pjesë e podcastit. Ore, po flasim nga këta muzikantët e njohur edhe kështu. Jo, s'po vjen gjë. Pastaj çaj. Pastaj Maliçi ka bërë këtë. Pastaj çaj bën Enea dhe çaj bën ne janë gjatë. Janë tjetër nuk mund të krahasohen me. Po këta që janë kështu të do një muzikantë të mirë, po që janë të pjesës të mainstreamit. Nuk s'ka o plek. Aziz ka dhe. Ka bërë Bëkeni me Kastrazizën. E lezat që me ishte, por nuk ishte gjamë e që pëndonë në botë. E lezat që me ishte. E lezat që me ishte. Do më këngët që ka bërë Bëkeni më përpara, kanë qenë këshu... Po. Ato i thyrë, jo i thyrë inë, jo i shkelin, po do më thëmë këshu i grisin fare këto këngët e... Ereja, po s'ka bërë në një kështu... E drejt, më futër në një... Super goditje, në një, në një vertigo mendimesh... Eshte një të që të për filmet, të plek... Si që darin shajnë këto... Do më të që janë ca regjizore dhe kështu që... Shaj Drilonin e shaj Irmalin e shaj këta... Atë Kalakun e shaj këta...
Ora, s'kene vetë isha ata më vlak, dil bëje filmin tënd. E drejtës. Tregoje se tregoje kush është tamam. E ka për shumë bukur, e drejtës. Çfarë vlerë ka kjo se shave këto ti domun? E drejtë se ka një hate masiv që ekziston ndaj këtyre dhe shiko, nëse do të gjikosh cilësinë ti kur shikon filmin, nuk gjikon cilësinë valla. Ti e shijon si spektator, më kupton? Ti nuk ke askush për ta gjikuar atë, nuk ke asnjë uri të dhura, as tagrin e dhur për ta gjikuar si ekspert, më kupton? O të shijon ose të shijon valla. Se e kam parë dhe një herë që ka dalë ndaj ti Drilon që do ta fusi filmin në Netflix, o plak, në Netflix ka lloj e lloj budallësh. Le ta fusë, o le të bëj çfarë dojmë, le të bëj çfarë dojmë me Drilonin. Drilonin pak nuk mundohet o burr. Po këta vetë olla, a mundohen o burë të bëjnë një film bukur e akshu? Dekë që gjitha burë. Pa i ko burë se ardi është në nivele shumë do ulla. Okay. Vetëm ahet e shajmë të, shajmë atë për lejë, për ore gjithmon do këtë edhe balti, do këtë e shpuna këtu që duhet ajo balansa, ne kjo nga ka unë burë plek. Kjo balansa që ka edhe balti edhe si që ka bota. Bota, për te. Dhe mund që si gjithmon ka edhe balti, pa ma ka edhe këshu art. Arë të mamë të vërtetë të më që... E drejtë, drejtë si be. Më pëlqen. Është lartë sot podcasti e ne. Leta përmendin që podcasti dhe dushi që e lartë. Leta fyrim me një lajmë që pas që më... Qëfar lajmë? Më dha një këshu, më goditi së brëndshmi. Ishte një iri në La Prak që këse vjetu një iPhone në një lokal. Që iPhone i më blek këse vjetu, rej? Po ta që lajmë ishte këshu që... Vodhe iPhone, një 11 Pro aqa ishte, po? Dhe iku pa paguar. Kjo është misteria, plak. Vodhe iPhone dhe iku pa paguar. Ishte në lokal më plak, vodhe një iPhone aty afër aqa ishte, pape grabidja të iPhone, iku dhe pa paguar. Pse La Prak është vend lindje e krimit, më thonjë za? Kudo, plak, nuk është vend lindje e krimit. Ushtë La Prak s'kam njohur super djemë, plak. Respekt e La Prakës kudo që ndodhen. Po, që në La Prak ndodhen, ku ndodhen. Ua, super lagje, lagje historike. Ore, vodhe iPhone i kudhe pa paguar. Të pasë të paguar dhe kafe. O bes, me që jemi të arti, dohet përmëndja pak që Metallica kishin 35 vjetorin e Master of Puppets. Një pyetje kam. Qëfar kanë gjithë Metallica që janë artista kaqë të mëdhenjë? Do më thonë, qëfar sekreti i kanë gjithë gjës, që vazhden akoma janë on top, dhe vazhden akoma kanë shpirt të gjëja? Po, shiko, kur doli Master of Puppets, ai lloj agresiviteti dhe ai lloj soundit nuk ekzistonte. Ka dalë 86 në duket, a? 84. 84 ka dalë Master of Puppets? Cliffy ka qënë pjesë... Po, ka qënë Cliff. Në turin e Masterit ndodhi gjë më e madhe. Shpërthimi madhë. Jo more... Aksidenti që vdiq Cliffi. Pse atëre vdiq Cliffi? Po, në turin e Masterit. Po pse ose thonë? Po ne atëre vdiq. Sfitojmë po tallë. Po, se Justice for All është bërë me Jason në pse. Që nuk ekziston fare aty, po ja ulën volumin. Po pse Cliffi nuk ka asnjë lidhje te Justice, nuk ka bërë asnjë këngë? Ja, vetëm pak te To Live to Die. Po. Po, kur doli Master of Puppets, plak, nuk ekziston dhe asnjë lloj albumi me atë lloj soundi, me atë lloj agresiviteti, me atë lloj shpejtësie, mund të thuash, edhe super album, plak, super album. Edhe tekstat janë kështu. Po atë vit ka dalë The Raining Blood This Layer. 6 muaj diferencë. O plak, tani sinqerisht, prapë, është shumë lart. Sinqerisht, me dorën në zemër, Slayer janë ku e ku me Metallica, do plak. Po, normal. Edhe unë jam i mendimit, fansat e Slayer janë gjithmonë këta më brutalët, më, oh, po kjo është thresh i vërtet, jo, po që është kjo thresh me muzikë akustike. Më kjo, kjo elitizmi i kotë që kam lajme për ju. Ju. Kam lajme për ju. Master of Puppets është ku e ku me Raining Blood dhe me çdo album të Slayer, plak. Slayer janë ku e ku me Metallica. Slayer janë shumë të mirë. Mirë, dakord. Po nuk krahasohet. Po më çuditi shumë dhe kjo performanca që... Shumë lart. Ky live-in e Steven Colbert që kishin bërë këta ishte kështu. O Siber, nuk mendon... Po plaken si vera, do me thëmë, jo, po vjetërojnë. Ata e kanë gjetë eliksirin e përjetësis, kam përshtypjen, e kanë gjetë. Po, edhe është paraja. Po, përveç paras, më kupton. Po, a i kirë kakë... Ha, po, sa kirë... sa kirë të shemi nëme. Kirë kamet, nuk të duket në formën e jetës, Siber? Se mua nuk e di se qami... Na të gjithë qënët, pse jo më plak? E kam barruar fare. Pse më Kirku, me të kaqurellet dhe qme dhe më plak? Mua Jamesi më duket pak off.
Gjomaj tash pa e rimer veten keq fare. Se që bluar atë, se që një atëmonë në shpirë. E ka një shqetsim, e. E ka një halë dhe matë. Ka një probleme atë të shpisë. Ka probleme atë të shpisë. Pa nëse, janë lartë. Janë lartë, dhe albumit shpendë. Direkte, pyetje, na reshtoni pa këngët e Master of Puppets. Batëri? Të reshtojmë? Ti reshtojmë. E, po ku shqipanë me atë kodë ka. Call of... Po jo, Call of Cthulhu është Red Lightning. Red the Lightning? Ua, sa keq, sa rëndë. Leper Messiah, shumë lartë si. Leper Messiah, po tjetër? Po, ma pëlqen keq. Damage Agency. Ajo është e fundit, me këtë mbytet të albumi. Po tjetër? Forum the Bell Tolls? Jo, është Red the Lightning. është nga Master of Puppets nga albumi. Shumë lartë si album. Është The Thing That Should Not Be. Po. Është Disposable Heroes. Yeah, lartë fare si be. Çka kemi arruar? Çka kemi arruar tjetër? E ne? Ja, se tash Orion më plaq është. Orion. Orion. Orioni miqtë mi, dua të bëj një kërkesë miqtë të mi, kur të shohin këtë podcast, duhet të jetë tani te minuta 30 më duket. Në kosë. Në futa kosë. Dëgjo, bëni pauzë podcast. Pauzë dhe ikni dëgjoni Orionin e Metallica. Është niveli kështu. Ikni dëgjoni Orionin e Metallica miq. Është një nga këngët më të mëdha në univers. Është një nga bas solot më të mëdha në univers. Është një nga gjërat më të mëdha në gjithë krimin e njerëzimit. Do më thëmë, po të takoj një ditë alien, edhe mos kem komunikim me ta, do i themë, na Master of Puppets, më kupton, digjoj këta albumi dhe digjoj Orionin ti, alien i Jeshilt. Na më kush kuna futa i shumë. Pa e më u futa në tri pe kod. Jo, shumë albumi madho, plak, se unë jam shumë fans Metallica, ti e di si be, shumë e rmaget. Si be, qa ke në i gjime mua? Sa po nga trove tre këngove. Mirë, mirë, se jemi dhe qik post orarit Covidit ashi, edhe jemi... Kemi konsumuar pak lëndë... Kemi konsumuar pak lëndë... Alkolike, shiko. Do thëja. Qfar do thëja, si be? Jo, me që jemi në art, se përfrisim që pari për këto grafitit. Po. Edhe kishim qik... Oponentë, le të themi. Qa kemi grafitit si be, pse s'të pëlqen? Po janë koto. Pse më janë koto? Ose, shiko, jo janë koto, janë të mbi vlerësuarin qik. Pse më si be, grafitit, do me thonë, unë kur mendoj grafiti, mendoj vetëm Banksin. Se unë si një fasin grafit jo, artist. Pa jo, tashiti më, esh puna dhe si të tuash, kur mendoj pikturat unë, mendoj vetëm Enean. Oh, e bugur. Tashi po klasin për grafitit në përgjithsi o plak. Shiko, është thjesht një, për mendimin tim, është thjesht një ekspresion lloj i ri kulture dhe lloj i ri ekspresioni artistik, më kupton? Dhe mua në qytetin e Tiranës më pëlqen ta shoh në rrugë, më kupton? Çka ke pa një, çka ke pa një grafiti ti përveç penisëve dhe organeve? Po, plak, pse penisi është kaq dominant në grafitin shqiptar, bukur, ëh? Ëh, ne si ka mundi kaq freudian shqiptarët në ekspresionin artistik. Penis edhe minimalist. A dy vija. Dy retha dhe një rikë. Po, të zekoj konceptin. Të mërshme. Shko, grafiti, mendoj se si artë është shumë i bukur për të shprehur në këto ndërtesa të pajeta të Tiranës. Po, kur është i bërë mirë. Edhe kur jep një mesazh, blek. Se deshkruan anarkiti. Pa qa ata në budalli që. Vëjan kështu, ose... Më ka, do më thënë një, shikonë për ndërtesa kështu, Zamir Mane shfrytëzon punëtorët. Ua, jo është... E di më pla, do më nuk është e shkuajt e të atyre dhe... Do më thënë janë të qërë kështu... Mirë, okej, këtu jam dakord në ty, okej. Nuk është grafiti, do më grafiti është kur, për shembull, bën e Rion Velia, ose këta që po ngrenë kula dhe beton nga do, edhe që kanë shkatruar lulisht e kështu pa fund për të ngritur këto kula dhe atyre, në qofë se ti shkon një natë edhe në këtë Në këtë plakën e madhe të betonit vizaton një kështu luliste me lule të kalbura dhe shkruan domethënë në këtë luliste që këta e zhdukën dhe ngritën betonin dhe jep një mesazh se ti je kalbe këtë vend. Këtu jam shumë dakord domun. Po, është okay. Ama edhe vizatimi duhet të jetë i bukur, jo thjesht. Po, duhet të jetë i bukur, duhet të jetë. Po tash se shkruan kodra. Grafista shqiptar, mos bëni më penisa në përpallave më pjak. Bëni dhe një më kreative, më artistike. Qa është i mua beta një bë penisa ty ose ku diun Juventus i e nona ku diun budalliqe. Ore, bëjnaj shumë sa që kam përshtypen që duhet futur në historia, po kështu në këto
si zhanër më vete penisografia. Penisografia. Shumë shpesht. Po për këtë Banksin si veç çfarë mendimi ke? Të pëlqen si familje mirë është. Familje, çuni mirë është. Po mirë, mirë, të shpëton. Muam pëlqen ai Banksi plak. Duke çikë tendencioz. Nuk e njoh fare plak. Asu s'kam ndonjë njohuri të thellë mbi Banksin. Tash çfarë bëjmë? Nuk e njoh fare. Si fare. Fare zero. E më bën këto grafiti urban, kështu gjëja kundra sistemit edhe. Po që i ka artistike më pak. Mirë, mirë, dakord. Edhe nuk dihet kush është. Banksi. Po Banksi. Është si punë e nea. Kush se ka pasur. Si nuk e di kush. Dikon të gjithë e di kush është Enea, bleg. E kam parë. Mjafton të futeni Enea Ziu staff. Tash e pritse që ka Enea Ziu paintings ka miq. Bleg Enea po të kishte një Instagram për çdo ofiç. Për çdo profesor dhe Enea Ziu gitar. Do nuk do kapë në algoritmin e Instagramit, bleg. Enea shumë i çmend dhe në skulptur dhe në piktur dhe në muzikë dhe në të gjitha, dhe në produksion e podcast-it. Donation për Enea, do të hapim një link për Enea, bleg. Ti Enea është asë kontar o burr. Sinqerisht më, jo se është shoku im. Do dalin më vonë këto gjëra. Do dalin më vonë kur të bëhemi te podcasti. Jo pas degës, jo pas degës, ose pas degës ishim në kota e Picasso-ve këtu. Ua, imagjino të vdesin Enea nesër tek çfarë do bëhet në Instagram, lek do të çmendet tek do e postojë rrobë kështu që kanë njohur prej vitesh tek Enea si u rip. Unë jam rritur me punë te Enea. Po si më sa frikë kam të gjë në fakt të them të drejtën që të vdesësh kështu papritur, dhe të fillojë rrobë të bën kështu ripe. Palidhje, të nxjerrë fotos të kletshme. Ti do ke vdekur o plak. Po jo, do ke vdekur, okay, po thjesht ajo post mortemi është shumë e sikletshme. Mendoj që të vdesësh edhe të jesh kështu si, domethënë ndërgjegje e jetën vazhdon ekziston edhe pak në këtë lloj dimensioni që. Në debat, ë? Edhe futesh pa në Facebook. Login prapë. Edhe vetëm edhe e ke qejë që s'bën dot like. Jo, është si kënda të koment këtu. O si be? Ka jetë për të vdekjes? Ja. Jo. Kur vdes ikën zhdukesh? Po, ore, si të këtë si mosket shna hao, plak. E vërtet është. Unë mendoj sipe që momenti që vdes ose nuk ka fare lidhje me realmin. Shikosh, po jeton. Ose futesh komplet në një trip tjetër që se unë nuk mendoj që shpërbëhet shpirti njeriu pas vdekjes. Nuk mendoj që se shpirti është një koncepti. Po, është pak koncept më i thellë edhe më. Ma ideja që në univers nuk energjia nuk humb, domethënë nuk është duket. Drejt ide. Po tash është puna e kësaj që edhe ky shpjegimi domethënë para se të lindje ti mban mend që po jam ku mbaj mend që kur para se të lindje. Edhe vdekja është një soj si si para se të lindje, domethënë që nuk ekzistoje, nuk di. Është çmendur si koncept. E ke pa atë filmin? Është çmendur, vetëm shumë ka kuptim shumë si gjë. Dua të sugjeroj një film se ma kujtove tash. Flatliners. E mban mend si film? Flatliners. Julia Roberts, Kiefer Sutherland që opa. E mban mend që vdesin një minutë këta dhe kthehen pra. Se futen në një kështu. Bravo, futen një botë. Super film hiç. Po më ka një gjendje horrori kështu. Super film. Që Julia Roberts nuk e duhet të fare, po. Pse? S'po pëlqen. Pse si bes të pëlqen? The Pretty Woman ka qenë super Pretty ja, Woman. Fare? Ja. Zero? Po të Erin Brockovich, të filmi që është shumë mama e pavarur edhe është fix për 8 marsin. Nuk më pëlqen. Fare? Ja. Po të kë, qa filmi tjetë ka për Julia Roberts? Eat, Pray, Love. Ja. Sa pritej na Enea. Sa e diti këtë moment. Sa pritej na. E kam parë në kinema. Se kam parë në të, është filmi bukur Enea? Po shumë i bukur. Eat, Pray, Love. Po çfarë flet Eat, Pray, Love? Për një femër që është tip krizë identiteti, po? Gjej veten edhe bën tre udhëtime kryesore në jetë. Po pse tre më blek? Pse jo një? Merret bën kështu degustim ushqimesh, shijon këtë jetën materiale. Shijon këtë jetën shpirtërore anë nga India, merret me meditime kështu dhe në fund gjen dashurinë. Gjën dashurin. Ah, më pëlqen më saktë. Do të provon ushqimin, provon në fund gjën dashurin. Më duket se është Gerard Butler. Ne s'kam kur Verona ndaj nga Leonidas. Si. O si be? Jo se është Vanina Gerard Butler. Ja fut akoll. Me po mira është ndonjë injan në çik. Nese. O si be? Me që jemi të 8 marsi i famshëm. Çfarë mendon për të festën e gruas si be? A ja vlen të festohet kaq
intensivisht sa është festuar vitet e kaluara. Domethënë është një datë që duhet të festuar nga gratë shqiptare, nga vajza shqiptare. Po pse jo, çka? Po çka ka për të festuar më blek, se kuptoj domethënë. Po mbi më shumë është një datë që celebrojnë ekzistencën e tyre. E grave. Po. Po pse më blek? Pse çka? Domethënë, unë kuptoj do të ndasin ndërmjet gjinive, domethënë, një lesbike e feston të marsin, domethënë. Feston mos s'ka lidhje dëshira seksuale me gjinin. Me të qenurit ajo që je. Domethënë është e drejtë, se mua më duket pak si. Sigurisht është e drejtë, më pëlqen. Sidomos ndërkohë që janë një gjinie e shtypur ndër vite. Janë gjinie e shtypur ndër vite. Ore, janë edhe tash janë. Kjo festohet domethënë duke festohet, se festimi është gjithë kështu. Po pra, domethënë unë kam thjesht se koncepti i festimit të 8 marsit si një ditë. Mënyra festimit është çik e keqë disa raste me këto meshkë striptiste. Po plak, nuk është e keqe. Vinë qërën nga Uganda. Po mirë më pëse e keqe, një pëse ku është e keqe? Jo, me nuk ka një gjithë e keqe që ta festosh me striptista, po thjesht është pak bizarro, plak, është pak weird. Po nuk e di. Se më gratë martuar nga 60 vjetë që ta një të shkojnë në për këto striptista. Po shumë mirë më plak. Jo, më dakord, nuk e di. Po pëse burat e këtyr. Burrat qoftë gratë. Po pse burrat e këtyre shkojnë nëpër striptiz? Edhe burrat. Këta shkojnë gjatë gjithë vitit. Po jo, pse duhet ta bësh pikërisht atë ditë, po themon se nuk ka ndonjë problem ta bësh. Po sepse janë aq të shtypur ata që të paktën një ditë që gjasme të paktën ju lejohet ajo, le të shtuaj në një ditë. Fole bukur. Domethënë problemi është këtu. Qen kjo festa e shtarës për shembull, që gjithë shkonin me këto, ka qenë një ditë që mund të shtureshin për shembull. Si shkoni me këto bëj orgjit totale? Një ditë ishte caktume, nuk ishte... Po, shiko, për mua problem është kjo që presin pikrisht të ditë. Po, bëj gjatë gjithë vitit, nuk... Po, më se pita të ditë, bëjë. Po, më këtu është shlirimi... Gra shqiptare, shmendu një më plak. Shkoni në striptiz ditë për ditë. Shkoni në striptiz klab... Sa t'ju mërzitet, si t'ju mërzitet dhe burave... E pra, që shkoni mua beta bura në kote të marsit, jo po prit mimoza, jo po... Po më pse gjele, është punë ditëlindjes sa plak, pse çfarë mos e festo ditëlindjen tash, çka? Jo, më jo, thjesht më duket pak si më tepër si festë kapitaliste për të manifestuar një gjë që. Po jo, shiko, pastaj nuk është festë, njëherë nuk është s'ka lidhje me festën. Festë është festë. Koncepti festë ka sjellën veri këta komunizmi. O? Nuk është festë, plak, është protest. Është ditë proteste apo ditë kryengritje. Po këta e sotë nëjtë festoni, meri një tuf lule dhe... Tuf mimoza, se mimoza është... Një tuf lule, një tuf kështu... Striptista është... Edhe unë me ty jam që femra shqiptare ka vujtë shumë ndër vite. Jo femra shqiptare, më femra në bot. Jo mase në bot, tani... Si jo jo nuk jam dakord në ty si ben, nuk ka vujtë një sej femra... Jetojmë në bot maskullore, më plek. Në bot maskilise, po... Edhe me të drejt. Po jo, dakord, po do me thënë nuk mendoj se... Mama tona... Nuk mendoj se kanë jetuar në të njëjtën realm siç ka jetuar një grua në Suedi. Janë shumë ndryshe, kam përshtypjen, janë është komplet realitet tjetër ky shqiptari, domethënë, më kupton, është goxha më maskiliz, goxha më shtypës. Po s'ka lidhje, pse edhe domethënë është edhe një çik çështje kohësh, në kohën e lirëve për shembull gruaja në ka qenë dominante. Po ka qenë mbretëresha e uto plakishte. Po. Në atë kohë s'ekzistonte. Sa krenohem. Nuk ekzistonte koncepti i një femre mbretëreshe që mund të drejtonte një perandori, të themi. Ne e kishim. Sa krenohem atë fakt që në mbretërinë ilire, në leta përdor edhe një fjalë në realm, se më pëlqen shumë. Në realmin e ilirëve, mbretëreshat e ut ka qenë kaq dominante, më lek. Sa e disa më bëhet çefi më plak se tregojmë që përveç se në ato periudha kaq të vështira, përveç se kemi pas inteligjencë, kemi pas mundësi për të qenë dominant, ka qenë dhe një femër që ishte mbi gjithë meshkujt e tjerë. Është për mendimin tim është arritje shumë e madhe. Ora, nuk ka qenë mbi gjithë meshkujt e tjerë, por ka qenë thjesht ka qenë një që një njerëzore me vlerat e saj, domethënë. Po. Nuk ka pse se gjithmonë shikohet kjo gjëja që kur është femër vlerë, si domethënë po e ul një çik, po e banalizojnë çik. Po. Me këto grupet e metalit për shembull ose kështu. Kur ka vokaliste femër, gjithmonë shkruhet në klapa ose shkruhet plus female front group, po. Dhe ka vokaliste femër, po pse duhet shkruar më pak? E vërtetë është, Në cilat grupe shkruhet që është vokalisti mashkull?
Unë pse duhet shkruar dhe kjo që është vokalista femër? E vërtet ide. Shikoj, ekziston. Edhe është puna se kjo tregon domethënë që ka një farë kështu inferioritet apo një kështu se gjithmonë kjo gjë për të dukur është faqe inferioriteti, si puna e Shqipërisë që kemi ne që duam të dalim kudo që na shqiptari në Mars, shqiptari në Han. Ajo është katapult në marketing, kur ke vokalistë femër, shkruhet që katapultohesh në marketing, dalësh direkt shumë si. Po edhe se plasi marketingu i femrave në. Po jo, si gjithë grupet. Si Ginger po vokalistë femër, si Ginger. Si Ginger. Katapultohen shumë shpejt, ndërkohë që ke grupe me vokalistë meshkuj po e njëjta rrymë më të mirë, nuk janë aq lart. Banda Ginger për shkakun është bërë famshëm vetëm në vokalistëse. Ata të tjerë janë shumë të mirë, po po dakord me fare. Po dakord, po momentin që ti e shkruan, domethënë, e thua tregon një gjë që do e kuptoj, kuptoj. Ka një gërzë aty domethënë, nuk ka pse shkruaj atë. Është si puna që kjo që mburemi që jemi shqiptar kohë, ngado që dalin në Bresh Shqiponjë. Al Pacino shqiptar. Zguzon njëjtë si inferioriteti kam. Zguzon njëjtë afroi dy duart se sa i afroi në Bresh Shqiponjë direkt. E diti si beqë. Ai është thjesht ufshi, nuk e bëri. Po për Kurt Cobainin, e di që ka qenë shqiptar? Kurt Cobaini. Bravo, je shumë in gjës, je shumë brenda gjës. Të godas ke çfarë me një godit. Me një live. Me një, jo, me një live, me një zbulim që kam. Që kam për vetë. Më thuaj. Anglishtja vjen nga Dibra. Si anglishtja vjen nga Dibra? Alfabeti. Se më patak se fare tani. Si çfarë po thot kësi? Mos e bëj mendoj kot. Po? Do më thon? Fjala shpi. Shpi. Në Dibra thon spy. Po? Ia është I. I? Në anglisht po i thon I. Po do më thon? Si do më thon shpi spy? Shpi me ajo, si be, nuk ka shumë lidhje o burta. Ti branët surprizës për shemull i thonë surprise. Jo, ore ija është aja. Aj? Se kështu kanë ti branët, seriosisht? I thonë shpi, shpaj. Ija është aj në... Se kështu kanë ti branët, seriosisht? Pra, anglishtja vinë nga ti... Jo, blak, jo, se anglishtja është më... Pa, sa bëj... Amo se e mora seriosisht... Amo se e mora seriosisht o burë. Pa, jo, amo se... Pa, i Paul Walker të Fast and Furious, ka qenë shqiptar apo jo? Pa, pa, tjetër, nga Seriku. Do me thënë, imagino si be në qa nivell e qipë. Sa herë më kujtojtë Seriku, më kujtojtë vetë bujku të Seriku, do, blak. Pa, dhe kjo nevoja për të bërë gjdo njëri të famshëm shqiptar, do më në... është... Kjo është ajo inferioriteti, domethënë që kur e thekson, e thekson shumë gjë, domethënë thjesht tregon që je akoma në gjendje inferiore, në nivele shumë të ulta. Se kur je në barazim, ose kur je në nivelin e dur, nuk të ha fare ta përmendësh, sepse s'ke pse e përmend, por kur vazhdon e përmend, thjesht tregon që e vërtet. Ose bëj një pyetje se më kujtove shqiptar, më kujto, folëm për turqit. Ore, se kam një temë shumë të çmendur. Kush ka qenë luftët tipologjia e luftëtarit që ka qenë më i forti nga të gjithë? Do me thënë, dale ta them, ta shpegoj. Kemi samurajt, kemi ushtrin shqiptare, kemi spartanët, kemi perandorin romake, kemi falangat Macedons ka qenë Aleksandri, falangat Aleksandri Madh ka qenë. Aleksandri Madh i Macedonisë. Besa, ishte Macedonisë. Po jo Macedonisë me kuptimin e Macedonisë që janë tash. Macedonia nuk ekziston. Tjetër lloj Macedonia. Si be, kush ka qenë luftëtari më eficient ose më i fort i të gjithëve? Berserkët e vikingëve. Jo, çan viking thua. Seriozisht e ke? Berserkët e vikingëve. Para se të bëlte? Seriozisht? Mendon se kanë qenë më të aftë luftaraki. Po. Më mirë se samurajt? Jo vikingët, berserkët e vikingëve. Po berserkët çan, se ose kam idenë nga. Berserkët ishin nga ata që hanin një kërpudha apo një kështu, një lëndë që e kishin gjetur këta shamanët e shamanë ose ata skuqin shamanë. Domethënë këta po magjistarët, magjistricat e këtyre. Edhe çmendeshin fare kështu, domethënë lëshoheshin në betejë kështu me furiozitet, me së mbyllur, ishin kështu vrirë prit çatu del përpara. Po çështja që këta nuk është se hanin vetëm këto, domethënë serviteshin gjithkohës me. Po pse si be nga? Edhe këta kishin këtë që serviteshin me të dyja krahat. Oh, edhe me të majtën dhe me të djathtën, po. Seriozisht e ke? Po, është një betejë që kanë një tek
nga këta kanë në një luftë këthej nga Anglia në një urë, kanë bajtur këshu me orë të tëra, mos e me ditë se se mbaj më të cjeshtë. Për kjo ishte tech rob, do me kanë bajtur Anglisë dhe shu që vetëm vini, vetëm ishte këshu vri e pri. Viking, dhe? Vetëm se nga që kjo lufton dhe me të dyja duartë. Edhe këta nuk... Po, në fakt si është... Është shpenduri të luftosh me dyja duartë. Kjo e samuraj dhe ninjave është e lezeshme këshu si, do me thënë... Edhe samuraj... është e këndshme shumë si luftë, nga që kanë to shpejtësinë edhe këshu, po me forca e... E pra, këtu... Forca brutale është mbi të gjitha, plak, nuk ka pa dhe forca brutale, nuk të... Do me thënë, unë samurajt i respektoj shumë, i kam qef, po shoh dhe një serial tani Age of Samurai në Netflix. Do me thënë, mendoj se kanë qenë shumë të aftë, po pa. Fizikisht plak, do me thënë, një samuraj me një me Skënder Beun, dhe shi plak, nuk ka shanca o plak. Nuk ka... Ma, ose dhe me një viking, po me... Na... Nuk po flasë viking, po them berserkët e vikingve, ishin të pandalqën plak. Kur thule që në ta në betej, ishin këshu... U mbyll lufta domethënë, po u futën ata në muhabet. Kur lëshoja sin ata ishte vetëm kështu tragjedia, domo kërcisë gjaku e zorrë dhe ishte kështu. Po këta spartanë ne. Spartanë si kanë qenë luftë? Shumë të mirë. Shumë të mirë. Po pjesa e Ballkanit ka pas një veçantë se ka pas zhvilluar shumë anën e strategjisë. E pra, se këtë duhet pra, domethënë ti po thua si luftëtar kokë me kokë apo si luftëtar? Jo, po them si luftëtar kokë me kokë, nuk po flas për strategji. Domethënë nuk po flas. Luftëtar, një nga luftëtarët më zot ka qenë vërtet Skënderbeu, po se ka zhvilluar strategjinë kështu në nivel të frikshëm. Jo, nuk po flas për strategji, po flas për tek e tek. Për tek e tek, për tek e tek berserkët e vikingëve janë kështu të pandarë. Edhe ushtarët mesjetar europian kanë qenë në nivel ushtarët me armaturat, më po? Thënë kohës templarëve. Më thënë kanë qenë po, ishin të... me simulime dalin më mirë se një samuraj, shpata samurajt nuk depërton dot fare të armaturat të tyre. Seriozisht që katana nuk... Po jo fare, zero. Oh, jo. Zero, është hollë shumë katana. Vetëm nga pesha që ka, mund të vrasim po. Jafton të gudasi herë. E jetën toko, dyrët. Po shikajte kjo seriali Black Age of Samurai dhe ishte një betejë. Serial Netflixi më thonë. E pra jo, Netflixi është kompania më e korruptuar, më e korruptuar, më player, më. Po më çuditë një fakt që përmendin me superlative një luftë që ishte 3000 kundra 10000. O Black. Skënderbeu sa ka luftuar ne, ma tregu pak. Është si puna vikingëve. 10000 ka luftuar, po se ka 11. 25.150 është 3.000 me 10.000 në një fush të hapme dhe në qofse kanë fitua ta 3.000 është me vërtet shumë e pa arritshme. Kurse 10.000 me në pozicionet strategjike po tjenë, qofse lufton me gryk në gusht nuk kanë... është tipon e filmit e 300-ës, është banale si krasim, po që ajo është, domethënë ata ishin 300, po thjesht shfrytëzuan atë... E Skënderbeu këtë bërë, të tishtë shfrytëzoj terenin, do më në kjo është zëtësia e Skënderbeu që shfrytëzoj terenin. O si për një pire kam, po atë gëzërësin, pse e kam bërë ashtu si? Mja, mja, a ishtë film shua, është kartun në plak, është... Pse e kam bërë ashtu atë gëzërësin, është... Pirsik me gjera me... Sa që me së të trash me... Pa, mja, mja... Sa film weird... Sa film weird... Film vizatimor... Kështë film me i bukur epik në botë, si be? Braveheart do më thuash. Palestia. Ja. Seriozisht e ke Braveheart? Po sigurisht, bllak, jo. Shumë lart është Braveheart. Jo më epik, po është filmi më në çdo nivel kështu. Braveheart ka. Më shumë vetë tash që prapë sot se kam një muaj pa e parë. Unë do e shoh sot. Do e shoh. Do e shoh. Është 4 orë film. Jo, jo. Do e shoh mjetër. Nuk është 4 orë. 4 orë. Po jo. Jo. Si si be? Do e kërkoj. Dale. Të më falin gjithë miqtë. Është 2:13. Jo, absolutisht jo. Braveheart, dale. 2:13 është. Braveheart, dale. Di që do më korrigjon njerëzit në komente, sidomos miku im Mikeli. 2:13 është. Ja, një sekond, se do ta gjej, një sekond. Tash sa është Vanina? Është 2:13 bla. Po mirë, është mbi 2:30. Po 4:30. Jo, 4:30 vetëm Lord of the Rings bla. Ai është filmi ekip. Trilogjia e pikë. 4 orë. Trilogjia thotë. Fellowship of the Ring është 4 orë. Braveheart është 2 orë 13 plak. Jo, plak 2 orë 20 kulmi. Është 3 orë Braveheart. Jo. Ose vetë tani mos na bë të nxjerrim shpatat dhe të betejën e shekullit. Sigur, e kam parë shumë atë film. Edhe unë e kam parë shumë. Jo, nuk e kam parë. Ose William Wallace është personazh i vërtet? Po. Jo ashtu si në film. Jo ashtu si. Jo ai që heroik. Jo, ka shumë ka ndryshime këto të frikshme, domethënë ka gabime të frikshme në
histori, po gjithsesi si film është shumë lart. Shumë film i madh, bler. Ai fundi një herë puça krye vepra filma bur. Miqtë mi, bëni pauzë podcast siç e bërat më parë. Nuk e mbaj më ku e bërat. Nuk e di, nuk e di, a e di ti? Pa e kam këtë shpatën. Si shpata e Brevardit, kjo që kam tatuazh. Ke tatuazh Brevardin aty? Tatuazh? Atë momentin që hedh shpatën që nguret në tokë. Ua, çmendur fare. Kështu që le të themi që di diçka. Çmenduni portale me këtë. Po gjithsesi historikisht është gabim si film. Nuk është i sakt. Nuk është i sakt historikisht. Ama është super film pak është niveli. Tek tek William Wallace apo Skënderbeu. Tek tek. Po tash sigurisht do mbaj anën e Skënderbeut apo Skënderbeu. Nuk ka shonce. Ore më fal, po çan abathi gjë? Po na çan macja, po më le të çaj se nuk e gjen gjë. O si be, unë mendoj se Skënderbeu e super fut në xhep William Wallace. Ne më hasu, më bëte kështu. Më bë. Jo më unë çfarë do të thotë? Jo, do të të thoja që gjithmonë kur vi për të bërë podcastin, gjithmonë më ndodh nga një gjë që e shoh rrugës që më bën përshtypje. Çfarë ndodhi sot më thuaj? Sot pash një tip, domethënë, duke ecur edhe se kisha vënë më përpara nga ata që përshtynin në si përshtynin rrugë? Ama që përshtynin në rrugë, po janë sa zakone që nuk e kuptoj fare më plek. Se pas të tipin që përshtyu, domethënë, edhe e kam parë edhe më përpara si gjë, po sot më goditi, ndoshta nga kjo ideja që shikoj çdo gjë tash. Përshtyu dhe shkeli më bën. Si e shkeli? Shkeli përshtymin e vet apo bleg? Po pse se ke se ke marrë këtë? Jo, s'e kam marrë. Si? Pse shikoj? Ekziston si gjë, vetëm unë kam marrë këtë. Jo, s'e kam. Tash ti ore ka shumë ata tipa që e përshtyn edhe e shkelin. Si e shkeli për ta? Sigur e fikin. Ndoshta që ju kanë ngelur sikur. Po është plak përshtyu dhe e shkeli më plak e fiku. Po mirë, si pse është periudhë covidiote, si thot miku im Ardit Roshi, edhe ore dhe përveç kësaj, domethënë më keq ishte që këtë, okay, këtë të figurën ndoshta e kam vënë vetëm re un ose e ka pas vetëm ky tipi. Po unë kam parë në momentet të ndryshme. E bën shumë veta që përshtyn dhe shkel. Përshtyn dhe shkel, e shkelin dhe kështu nga sikur fikin cigaren domethënë që. Po është edhe kjo që kur e lëshoj përshtymën, kështu si me... Nuk është e thishtë përshtyu, po e lëshoj kështu si me nga dalë. Që e lëshoj edhe e pa që pa vare, ja, ja. Si kur donë të ti tregonte që unë po ta... Po përshtyj. Po të lëshoj. Flak, se përshtyru me së rrugës. Shumë gjësi shpifur. Se e mbaj mëndë që doli në filim. Para një dy vite është kështu si ligj që do dënoheshin këta që përshtynin në mes të rrugës. Po, Elon Musk i Shqipërisë e nxori këta. Po, në fakt, për këtë isha dakord, plak. Për këtë isha dakord, për ta gjobitur si po, që... Po, këta që përshtynin në rrugë. E vërtet është, e rëndësh. Ose, në mos gjob, kështu, këta që përshtynin në shpull, direkt. Të jetë një policë dedikuar që lëshon shpullën. Jo, jepet, çdo qytetar jepet e drejta që nëse shikon njëri që përshtyn rrugë, fut shpullën. E vërtetë është shumë masë. Shumë gjë shpifur. Shumë masë. Jo higjienike, jo, nëse s'të na plasën së mundet nga përshtyrën, shumë e shpifur, pak nuk... E shpifur është edhe unë, se pranoj. Se kam super përshtyrë nga makina. Nuk kujtu, ja. Po, e vërtet është. Jo e pranoj. Sa pa ju le vetës. Jo e pranoj. Në makina kam përshtyrë, blek, nuk e qatë. Ku të përshtyrë bërë nga makina që qa? Mos përshtyrë fare, më përshtyrë. Unë e laj njërë në 3 vjetë makinë, më përshtyrë. Pa mos përshtyrë fare, më që ka të përshtyrë. Se duhet të mbledhesh përshtyrë mi qëta përshtyrë. Po, dola një miqes nga shpia për në punë edhe isha unë edhe një tip që pa esim, si be, që pa esim në tina. Ma lërë të ndaloj pak se duhet të shkoj në baj. O e ne a bejt qik pauzë, ola. Jo e bej pauzë. E be do... Jo e kam sensu bej pauzë. Do... Dicham. Do fusim në një foto, kështë që. Do fusim në foto, bej pauzë. Pa se do rikthem. Klasa fare, për sot. Jo ma le, on vazhdojmë ne a plakë, e ma he vazhdo ti. E gjon ti ne. Vazhdo, s'ka që, pa e mos e vazhdo. Ore, dola në mëngjes, në afshin tëmë të.
tash isha unë edhe një tip që ishim të dy në ne pas brisnim. Ndërkohë një tip, një tjetër po ngjitej, një mesobur, mesobur. O kush e quhet mesobur në fakt? Ky ishte 50-60. Aq më? Po dalë mesobur mos quhet 30-40. Jo. Jo se unë se jam mesobur. Young adult. E nëse do të në momentin që erdhëm këtu më që u gjendëm pranë njëri tjetrit, i ka dhënë një kështu nga ato të gryerat e grykës i kërkon. Nga ato që duket sikur futin lopatën në zhavor këta. Si ato shpifet po kështu edhe i ka lëshuar një dëshar me rop këtu që kisha ngjitur. Pa i doli nga shpirti më plak. Domethënë njerëzit do ta kenë çik si kulturë këtë gjë, ç'është kjo mbledh gëlbazën ti në po duhet pështysh kështu në intimitet. Po sigurisht që po më plak. Nuk ka një gjë më bështin rrugë po kështu natën. E po, okay, natën kur s'ka njerëj ose kur je këtu jashtë orarit të kanë qenë ca tabela. Është çik kulturë, është çik kulturë kjo gjë. Çka ka qenë? Kur kanë qenë ca pllaka në bulevard që lexonin mos bështy për tokë. Po. Po i kanë hesh. Se mba ka më zgjuar. Sportë kombit. Seriozisht? Profesor, po. Kjo duhet vën kudo më plek. Se ma u riktheva miq. I korti. Po kësa që e mbledhin kështu është gjëja më e shpifur më atje. Ecë në rrugë dhe gjëmë ta. E nxjerrin me. Që e mbledhin kështu ikë më po vdis më plan. Po nga makina okay. Jo, okay, më shoh. Si okay, shoku. Ose mbaj një kartë vizitë në makinë dhe përshtyn në edhe kur pi cigare. Përshtyn në pecet. Sa e ke? O si ben si thua fazoletë, si fazoletë apo kartë pecet? Handkerchief. Handkerchief. Jo, ma fazoletë. Fazoletë thonë unë, është më e bukur fazoletë. Çeshja. Jo, më e bukur, më ashtu i thon fazoletë. Jo, më i thon edhe kartë pecet. Pecet. Po karta pecet është ose picet kur je tendencioz me gjën. Picet është ajo që është top, është let shami. O si be, e ke arritur periudhën që mbanim shami nëpër klasa, në klasë parë, klasë dytë? Unë e kam, unë s'kam mbajtur, po e kam arritur si be. E ke arritur si be? Kisha ndonjë rrobë aty tek tuk që mbanten. O si be, nuk mendon ndonjëherë se jemi shumë të lashtë më burr. Po mirë tash. Jeta kështu na thon. Mirë, ju miqë që na dëgjoni kjo ora tash, nuk kemi çfarë të bëjmë. Ne jemi të lashtë të flasim për lojën Tetris tash, për periudhën që luanim Tetris. Çka të kujtuar? Jo, më kujtuan nga këto rastet që më ndodhin para se të vi këtu në podcast. Isha para as ta shi jenë për 20 minuta, këtë, në duke se tim se jenë për. Po, bleva sa bira që pari. Po? Isha në dyqan edhe ishte një tip edhe një tipe. Edhe ku dim se qarë blenë sa qërë. Blenë qarë blenë edhe i thot këtë tipi, i thot sa tipe që. Po ta marrë shëtë bravon, i thot. I thot ati të dyqanë dhe shqitsit. Mbaj leke dhe për një bravo, i thot. Edhe në gjoshi këtë thot. He, i thot kjo, qarë bravo do ti. Në më kjo e donë të për vete për... Fi është i vinte zorë të athoshte që donë të bravo vete plak. Me dhe i thakë sa e do, ma është bravo të... Si, e ka robë dhe problem dhe... Të merte bravo në dhe... Edhe i ashtë i kësaj që të merte kjo bravo. Merë ti, me që e femër ti, ti merë bravo. Me që e femër të vjetë të masi merë i bravo pjeshka të... I tha ti mbaj lek për një bravo. Edhe mi janë zori, ha, qa loj e do i tha ja. Femrat të shketa, emo, femrat e dashura tona, plak, qa, ja, shiko qa vuani jo, plak, shiko qa vuani jo. Smajnë do t'i bravo. O besë po mirë për të lajmin që Lali Eri jonë është aty aty. Ore aty aty po të them Elon Muskun, si e prisa. Bëri pak më shumë, pak më pak. Pak më shumë, pak më pak. Aty aty o blek. Po si e prita më? Thjesht pak maskarado bur. Nuk është maskarado, por thjesht e paguan edhe që ti dal emri me këtë. Po si ka mundësi se te emisioni ju e pash paguan këtë Tumin, Tumi quaj kjo. Tumi. Si ka mundësi? Domethënë i hedhin lek për ta nxjerr. Pa më blek. Po mirë, këta nuk e bëjnë. Është procedura e njohur, kjo më që bën të gjithë, nuk është. Po mirë, si këta nuk e bëjnë fact check. Kushta. Po këta më tumi çajin ta. Po pse ti bëj fact check ai? Çajin ta çajin. Fact check ai kur i vjen pagesa kështu, up. I vjen pagesa
astronomike. Pa e bëj të sigurt, pa sigurisht që vjen. Është. Jo, po shikoj se është, për mendimin tim është blasfemi ta vësh një person si Elon Musk në një nivel me ushtet turqe e përmendim o blek. Elon Musk me Erion Velie o blek, është. Është vërtetë. Edhe kështu se këta e kishim për këtë korsitë e biçikletave. Po mirë, më dakord. Kështu ishte ndryshim i masiv kështu bër kë. Shikoj. Jam shumë koshien që ka bërë ca gjëra pozitive për ty tani. Nuk e vën diskutim që ka bërë ca arritje. Po tani ta vësh në një nivel me një person që po mundohet të shërojë sëmundje të pashërueshme. Do të thonë Mars. Bëj Marsin të banueshëm. Më kupton? Të bëj makina elektrike, nuk do thotë që Elon Musk është shpatimtar i botës ore. Nuk do thotë që është personi. Është sigurisht që është. Po jo, nuk do të thënë, nuk duhet ta ngrenë as nivelin e paharrueshëm. Është revolucionar në krahasim me Lalierin, më kupton? Është Mesia dhe është ky Lali. Çfarë ta quaj tani, më kupton se është smeshme që e krahasojnë on plak. Si ka mundsi kjo propagandë on plak? Funksionon kjo propaganda? Si ka mundsi kjo propagandë? Ata me ata kanë pikën më të fortë. E, me ata kanë. Po ne si duket kjo gjë olla, kjo lëvizje aty. Lajme kod, hajde. Pastaj është puna edhe mënyra e lajmit, domun duket që ishte tendencioze kështu. Domun Erion Velia, domun komplet lajmi ishte Erion Velia kështu edhe në fund ishte në një listë me Elon Musk. Edhe Elon Musk. Edhe Elon Musk ishte. E sinqerisht ju mediat shqiptare duhet të bëni kërkim kush është Elon Musk një herë. Pastaj ta fusni edhe Elon Musk. Nuk ju afare më plak. Si ju afare, po se s'din fare më plak. Si ju vjen turbo më plak. Do me thonë, për mendim tim, në momentin që do bëjmë propagandë, nuk do të bëjmë Harry Potter liqe më plak. Do të bëjmë gjëra më të besushme më plak. Do të bëjmë gjëra. Erion Velia është njësoj me, ku di unë, me Rudy Giuliani në zëmë. Ose me një person që është, as me Rudy Giuliani nuk afrohet fare, ore, po. Po them kota që. Jo me personaje që i ka dhënë shpirtin për të bërë çmendurira, mos e Elon Musk e ka kaluar periudhën e lekut tash, do të mbetë thjesht në histori, më kupton, nuk mendoj se është në ato nivele si. Shikoj, e di sa shumë artikuj ka kështu, domun The Gazo, The Times, The Economist, çfarë këto. Po. Nxjerr The Economist vendet nga domun vendet për të vizituar, çfarë këto. Top 20. Top 20 dhe në top 5 është Shqipëria. Është Kuçova. Edhe po ta shohësh, edhe po ta shohësh ndër rreshta përmendet sepse kryeministri Edi Rama. Ose Erion Velia, janë kështu artikuj të blerë plak. Se shumë herë njerëzit mendojnë, ndër tyre e kam qenë dhe unë, që media ndërkombëtare nuk bledh. Bledh si deri o plak. Ta dhe shti, përse ne nga i kemi marë. Bledh si deri o plak, si deri bledh o plak. E, o mirë të shumë. E, mirë. Ikim si be. Mi shtan, falemderi që ishi për të podcast. Ju premtojmë që herës tjetër do kemi, do flasim për vlazërinë e zezë. Do ta bëjmë atë të zezës. Enea do e bëjmë herës tjetër. Enea? Bëjmë. 33-i vlazëria e zezë. Po e tha Enea. Po e tha Enea. Do t'ja lëmë Eneas për sipër të merret me. Enea informacion, sa giga informacion janë? Ka shumë, tera. Me tera. Mi shtan, e kemi një 5 minutë për vlazërinë e zezë. Ja se do kujtëm se talë i më plek, të e bim të mamë për plazërinë. 5 minuta. Okej. Sa të zgjasë, okej, sa të gjejmë do të... Mi shtanë. Po dalë një sekundë, kjo që po bine është 32-shi. Kjo që po bine është 32-shi. Okej, 33-shi, vlazërinë e zezë. Êshtë vlazërinë e zezë. Një 33 sekundë shpër vlazërinë e zezë. Do ta godasim. Do godasim, bëni gati për lajmet e çmendme, për informacionet e çmendme. Po. Enea që sot do filloj të mërë me... Enea që sot fillon në rrugtimin drejt podcast. Kemi shpesa të në. Kemi kone që kemi fillu. Në ledhin e... Me thishtë... Po... Po që të kase vlasërin e... Kemi informacion? Kemi... Apo ato që kemi lera për usë përra? Kemi tera, ato taj... Tera? Kuj kemi? Njese, e mbyllim për sotë, e mbyllim e të... Miq, natë e mirë, miru pafim, rofshin e ndoqët... O, dalë më një sekundë... Qëfar kishim? Kemi këto... Kemi qendron një... Qendron mi që... Kemi simboli komptar qendron. Si ka mund t'i si dhe një qendron ka qenë një mjeti identifikusi shpive shqiptare nga 90 dhe në 2000. Eshte Balkanase. Balkanase. Po. Në super gjemë blek. Po mirë mo këtë tipi këtë kush është kjo blek. Këtë le të themi që pastruam studion dhe e gjedhëm një cep. Mendoj që do na vrasë kjo, do ngritë. Shumë faktatë. Ashtë e ideje e qaku dhe.
Jo, shikoj, imagjin, po të ftoj vetëm të mendosh 2 minuta që një. Ora, fakti që nuk e dinim që ekzistonte dhe e gjetëm sot është çik. Po, miq, me pak fjalë, para sa ditësh pastruam studion dhe gjetëm këtë. Po. Që unë e kam vënë emrin Edi. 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 Po pse? Një Edi Rama? Po. Jo, jo. Do të ndrojmë emrin me një. Na thoni në komente si doni t'ia vëmë emrin, do i vëmë një emër e pra, gjetëm pa dashje në studion tonë. Edi nuk i shkon fare bler. Do e mbajmë në çdo podcast be, ja, nuk besoj se. Ne do e mbajmë ose lezeshmë. Si. Këto janë pedalet tona që bëjmë muzikë. Le, janë të pamundshme ata. Ikëm, ikëm, ikëm. Na dhe mirë u pas, mirë u pothuaj.